Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Falëndërimi takon Allahut Azza wa Jall. Atë e falëndërojmë, prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Selavatet ja çojmë Muhammedit sallallahu alaihi wa sallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe këtë muslimanëve që kanë pasuar dhe pasojnë dhe do të pasojnë rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wa sallam. Vëllezër të dashur musliman, kjo është dersi 22 me radhë që flasmi rreth melekëve. Dhe sot me lejen e Allahut Azza wa Jall do të flasmi për temën se robi muslimani, edhe jashtë muslimanit, kur të pëndohet, melekët të cilët neve në shenujnë veprat tona, a i shlyjnë ato qka i kanë shenu, me që u pëndu e bëri robi e bëri një gjuna, dhe tashti, a ju pëndu, e me që u pëndu, a ju shlyhet qaj gjuna prej fletave që e kanë shkru melekët, apo ju, kjo është tema e santit. Edhe pse nashta, mund më konë jo shumë e rëndësishme, por me që hinë temën që na jina duke folur, duhet me përmend. Dhe fillimisht duhet të adim se nuk ka khilaf në mesin, nuk ka mos pajtim në mesin e dietarëve se nëse pëndohesh sinqerisht me kushtet e pendimit, atëherë Allah e pranën dhe Allah u falë. Edhe nëse është kufër e shirkë, e mos lasmin nën kufrin dhe shirkun, Allah i falë, por puna tashti të ato kur robi thashe ban një gjuna dhe pëndohet, a ja fshin me leket prej fletushkave tanej, qaton, apo elojnë, e gjithqysh a i mu pyt një herë edhe për tonë ditën e gjykimit, apo gjithqysh me po dhe një herë vejpën e ti ditën e gjykimit, që kjo është khilafie në mesin e dietarve. Disa prej dietarve kanë thonë se Allahu Azza wa Jall ja mundësën që nëse rubi, ose ja mundësën ose i urdhëran meleket që neve në shenin veprat, që kur rubi pëndohet sinqerisht, i thuhet që fshije ato gjunohin që ja ke shkru, fshija. Dhe një numër i konsiderushëm i dietarëve kënë hecë si mbas këti mendimi. Dhe prej mbështetjeve që paten, e para fjallë Allahut Azza wa Jall, wa aqimi s-salat e tarafejin nëhari, wa zulefe min e lejli, inel hasenati ju dhihib në sejiat, dhalike dhikralit dhakirin. Falën i namazin në dy skajt e ditës edhe natën. Të mirat i largojnë, e kanë kuptu i fshin. Të mirat i fshin të këshijat, kjo është përkujtim për ata që dojnë me përkujtu. Ibn Xheridin të tefsirin e ti, kur ka folë për këtë ajet, ka pru shumë fjallë kuptimet të ndryshme. Po një për tynë dhe që është ma bukfalë që kuptohet për temën, e që këta janë mbështetën to, është një transmitim e zinxhirin e ti që bjen derit e Selman el Farisi, i cili thëtë se, walledhi nëfsi bjedi, pasha të në dorën e të cilit e shpirti im, in el hasenat e leti jem hullahu bihin në sejiat, kema ja gësil el ma adaran, as salavatur khams. Pasha të në dorën e të cilit është shpirti im. Prej të mirave, ose ajo e mirat, të mirat, të cilat, i afshin të këshijat, i afshin, bash është orë me fjallën të Selman el Farisi, në këtë zingjir, i afshin të mirat që i afshin të këshijat robit, dhe që e fshin në atë kontekstin, ka thonë Selman el Farisiu, që si kur të eshen që e laon, për një ndytësire që është lëqës e diqka, që e lon uji, që ashtu e fshin për fletës? Kështu ka thonë Selman el Farisiu, cilat mirë, ka thonë ato janë 5 vaktet e namazit, ose 5 vaktet namaz, e ka kuptu, dhe nuk është i vetmi, për 5 vaktet namaz, Ibn Xheriri ka thonë disa foqe, kështë dërmë një këthy. Në ndërët sa unë e puna një që e ka përmen pak ma bukfal, se të tjertë nuk e kam përmen bashkë bukfal këtë. Kjo është argument kogja i fort në mendimin e parë. Mirë po, në tahkikin Ibn Xheriri dhe Taberiut, kë rivajet dhe këtë Selman el Farisi është dhaif, i dëptë.
Argument tjetër kanë marrë fjallën e Allahut Azza wa Jall. Allahu thëtë, suratul Furqan, illa men taba wa amana wa amila amelen saliha, fa ulaike ju beddilu Allahu sejiatim hasanat. Ajet është i gjatë, vazhdan këtu, përveç atyre që pëndohen, besojnë, bojnë veprat mira, atyre Allahu Azza wa Jall kam me ja u shëndru veprat e këshia në veprat të mira, wa kana Allahu ghafura rahima. Allahu është falës më shiruës. Pjesë argumentimi cila është, a jashënën me leku të këshi, të keqen, që e ka bon, jashënën, por me që kjo po pëndohet sinqerisht, ta është me lajket, nuk pëllon të njëtin shkrim, nuk pëllon të njëtin shkrim, por pëndryshojnë, si kur pëshlujnë ato, pëshkrujnë tjetër. Këto kënë marë si argument. Argument tjetër është hadithi që vjen prej Ebi Dherë el-Ghifariut, radiallahu anhu që thëtë se ka thonë pejgamberi al-salam, ittaqillaha hajthuma kunt, të t'ju zotit, ke frikë Allahun këtë që të jesh, wa atbi is-sayyi'ata al-hasanata muhuha, edhe pasoje të keqen me një të mirë, nëse të rastis me bo një të keqe, pasoje me të mirë, e ajo e mira ta fshin të keqen, kjo pjesë argumentimit, e ajo e mira ta fshin të keqen, wa khaliqin nase bi khuluqin hasenin, ndërsa silo me njerëzit me moral të mirë. Kjo është si argument nga sunetë, dhe këtë hadith e ka transmetu imam Tirmidhiu, imam Ahmedi, por me thonë dhejtë në këtë zingjirë ka fjallë, në këtë hadith ka fjallë, po është i njotë si hadith, Shekha Albani ka thonë është Hasen, Shoaibi ka thonë Hasen në liga i rihi, këta ke po hajsi me tyne. Edhepse që dikush mësë më që u ditë pasaj, kur të lezëm për një më hadithin, kur të thë që kjo hadith ka të dhaë fesene, mësë më që u ditë. Argument tjetër kënë morë hadithin të cilin hadith e ka transmitu ima Bukhari dhe Muslimi, që vjen për e Ebu Hurajrës. Halejim të folë për argumentet e polës së parë, të cilët thanë se nëse robi banë gjuna, ja shenujnë meleket, por nëse pëndot, ja fshin meleket. Që të halem të folë, por që të grëpë të djetarve. Argument tjetër tash këtë hadith që e transmetën Bukhari i Muslimi, lafëdhi që do të lezojnë është në Muslim. Vjen për Ebu Hurajrës, se ka thonë pejgamberi e sallallahu alaihi wasallam. Po e thamë dhe shqipë, pjesa që më interesën e thamë të në arabisht. Thotë si a merë mendja juve, nëse njoni do të kishtë një lomë para derës, para shtëpisë ti, dhe në atë lomë ishte la 5 herë në ditë, a do të kishtë mbetur në ndonjë, ose diçka për ndëtsirës në trupin e ti, kalu, la je bëkamin darani hishej, i thanë ata ndëgjuësit e pejgambet al-Selam, sahabit, i thanë ja, nëse qështu ndodhë që njoni me posë një lomë, edhe mu la 5 herë, do në thotë pas vaktet namaz, nuk ishte me mbetë ndëtsi në trupin e ti. Pejgamberi alesë në tha, wa ke dhalike me thelu salavat il khams. Kështo është shambulli i pas vaktet namazit, pjesë argumentimit. E jemhu Allahu bihin në lëkhataja, që Allahu me këtu pas vaktet i fshin gjënohet. Këto akën morë si pjesë të argumentimit. Pastaj, Ibn Rajibi, el-Hambeli, imam në mali sunetit, kjo kur ka fol në këtë qështje, i ka prunë disa transmitime prej tabiinve dhe sahabëve për këtë qështje që ja përkrahin mendim këtë mendim. Edhepse që ta dim, Ibn Rajibi vet aj se përkrah këtë mendim. Aj nuk e përkrah këtë mendim që i fshin, por përkro mendimin tjetër që do ta përmendim tani në vazhdim. Prej tyne e bjen transmetimin prej Atijet të l'Ufi, është tabiin, i vdeku në vitin 111 hijri. Ai thëtë se, Belegani, anëhu men beka ala khatijetin, muhjet anëhu vë kutibet lehu hasena. Më është ardhë mu lajmë, dhe kur tabiin i thëtë, më është ardhur lajm, zakonisht du të kuptuhet se lajmi ka orë prej sahabive. Thëtë me ka ardhur mu lajm, që nëse njoni kur të ban një gjuna, nalet edhe qanë për gjunohin e ti. Nëse qanë për gjunohin e ti, ju të qojtur të artistit.
Po, se ka mundësi njëri di me qoj si ku artist. Artistat kanë erë kur qojnë, atë s'kojnë për një me. Vi dhe luti si letë krokodili, që i dhe nëna. Ndërsa, nëse qojnë për një me për gjënohin e ti, atëher i fshihet në këtë ether të tabiinit, atë jetë lëufi, i fshihet gjënohi, i fshihet atë që ka shu gjënohi, dhe i shënohet e mira. Kjo është si argument, se i fshihen ato që i kanë shkru Melekët. Edhe gjithashtu e bjendojmë edhe transmitimin tjetër Ibn Rajebi prej Abdullah ibn Amrit. Thotë se, kush e kujton gjënohin që e ka bon aj, edhe aniset edhe i trishtohet edhe i mërzitet zemra ti, por gjënohin që aj e ka bon. Festak fër Allah e Azze wa Gjell. Edhe kur janis me kujtu të ti mirion, që shë bona këtë gjëna, pse e bëra? Edhe aj pastaj kërkon fale o zët falim. Thot Abdullah ibn Amri, lem i ahbisiha shejun, hata jemhuha anhu rrahmanu. Edhe nuk e ndolë diqka, pas këti pendimi që e banë kë, ku ta kujtën gjënohin e ti, se ndolë diqka, vetëm se Allahu Azza wa Jalla jafshin gjënohin e ti. Ether tjetër kanë morë dhe ato që vjen prej Bishr ibn al-Harith, i cili është i vdekur në vitin 222 hijri, prej Selefit. Kjo ka qenë prej, nëse këtu në nëzonsën, kjo në tu një thuët nëzonsa, atër nuk janë thonë bashkua në nëzans, është i Fudejlim në Iadit. E ajë thëtë se, Bishr ibn al-Harith, më ka lojme prej Fudejlim në Iadit, se ka thonë, buka unë në hari, jem hudhënu bel alanje. Ai që qonë ditën, qoftë ditën namaz, ku do janë i qonë për gjënohet e ti. A ti Allahu, kam jafshin, me fjallën me jafshin, jafshin gjënohet e ditës shka i ka bon. Allahu, jafshin, për jërë në Melekët, kur temi Allahu jafshin, tash në ashtë të skonë u e një hem ju këtë këtë tema, vë që këna furë për këto Melekët që në arëthujnë. Dhe, urna në Melekët, mi jafshin, gjënohet e ditës. Wa buka u lejli, jem hudhënu besirri, a me bo mu që natën, thëtë Fudejlim në Iadi, me bo mu që natën edhe me kajt, Allahu i afshin atina edhe gjënohet sirë, fshet në sekret që i ka bo. Që si ka di dikosh veç këtu me lojket. Po përshka që ajnë natën po konë për gjënohet e ti, edhe atu i afshin Allahu Azza wa Jall. Kjo është si ether, si argument për mendimin e por, dhe Ibn Rajebi thët, sikur që këna përmentët edhe hadithin e pejgamberit, që pejgamberit se më thët, ala adullukum ala ma jemhullahu bihi khataja wa jarfa u bihi darajet. Tha pejgamberit e sëllëm, atë ju të regoj për një diqka, që Allahu i fshin gjënohët dhe i ngrit darajetet, shkollët. Ka që thët pjesën e hadithet dhe thët, el hadithu. Edhe imam të e maqim ka herë, kur thonë ata el hadith, që dhe me këtë e dhe në hadithin, vetëm për të në hadith po flasë. Mi po nësë që akumlo me kaqë, se Ibn Rajebi nuk është gjallë, edhe më shirut. Ajë nuk e të shenë këntu, nuk dhe për të në hadith po flasë. E këmorë, e këmplu hadithin e plot, me të regu për cilin hadith po flasë Ibn Rajebi. Ajë flasë për hadithin që vjen për Ebu Hurajrës, që transmiton imam muslimi dhe vendet të tjera. Thotë se, atë ju të regoj për ato se me qka Allahu i fshin, i afshin të këshijat edhe angri shkallët, kalu, bela ja Rasulullah, thanë gjithësësë i dërgumin zotit, veç të regana, cilën është ajo vej për që neve në afshin gjunohët edhe në angrit shkallët, pejgamberi tha, isbagul vudu i alal mekari, e para thanë është me përsus abdesin bashkurki veshtërsi, wa këtratu l'khuta ilë l'mesajidi, edhe me bo shumë hapa për me shku në gjami, wa në tjidari salati, ba adës salati, edhe me prit namazin, pej, mas e fol namazin, edhe e pret që ato desët janë namazin tjetër, fe dhalikum rribat, edhe në këtë transmitim përmenet të edhe dy hetjela, fe dhalikum rribat. Kjo është rribat, i thujnë, ata që i bojnë rrujet e shtetit islam, rrujet e shtetit islam, i që thujnë rribat. Dhe që ka bo krasim, pejgambesëm, me këta, që ka që janë të vleshme, këto që ka i përmeni, pejgambesëm, me përsu sa vdesin ju shpejt, edhe me bo shumë hopa për në gjami, edhe me pit për i namaz dhe i namaz, si kur njënë që banë rribat në rrujtje në shtetit islam.
Po pjesa argumentimit të këti hadithi, cila është ajo se pejgamberi atë ju tregoi me një diçka që Allahu me to ja fshin gjunohet. Kjo është pra mendimi i dietarëve të parë, i fshihen, dhe më thonë gjunohet, edhe kur pënduhet trupi, edhe pse ta kanë shënu me leket, ati, ma që që pënduhet, shkujnë me loqet, edhe ja fshin, e pastaj edhe gjumë të tjera që i lexuam, edhe ja shënujnë të mirën. Kjo është i pari. Mendimi i dytë, në këtë çështje, thanë se nuk po themi që shtatë ju grupi parë. E po si, thanë na, po themi se, nëse robi pënduhet, nuk pe diskutojna që Zotit a folë gjënohin, e se pënduhet sinqerisht. Nuk pe diskutojna, por thujnë, ta folë, ama gjithë qysh, mu të shly prej fletushkave që ta kanë shënu me leket, nuk të shlyhet. Edhe gjithë qysh kime po dhe një herë para Zotit. Edhe ku ta qetë Zotit ato, mjaftën si turpi madhë, veç kime po t'i këtë njërë. Ta një thë Zotit, po këto ta kumë falë, që jem pëndu. Amo pa e po një herë, nuk banë, kështu kanë thonë, grupi i dietarëve të dytë. Ku më bështetën këta? U më bështetën me të njëti fillimisht, me të njëti në ajet që më bështet grupi parë. Ajeti tha në Suratul Furqan, illa men tabe wa amene wa amila salihan, përveç atyre që janë pëndu dhe kanë besu dhe kanë bo veprat mira, fa ula i ke ju bedilu Allahu se i atihim hasenat, atyre Allahu ja u shëndën veprat e këshia në të mira, wa ken Allahu gafur rrahime. Allahu është falë të mësirus. Po dhe këta më bështetën këta ajet. Ama, këta kanë thonë, jo, nuk është kuptimi ajetit që është jo për e mërni. E si ta kuptojnë ajetin? Imam Bedaviju në tefsirin e ti, ka thonë se shumë një numëri madhë, i djetarëve kërë kanë sharu këtë ajet, ka thonë se javë shëndran vepat e këqia në të mira, e ka për qëllim, ja shëndran qështjet në mbrana dënjo, s'halen dënjo. Qështë në dënjo? Për shambull njëse njoni ka qenë, ka qenë mushrik, ja ka shëndru Allahu shirkun, ta është një është mu'min. Nëse njoni ka qenë që ka mbyt musliman, ja ka shëndru Allahu ta është mbyt mushrikin. Nëse njoni për shambull ka qenë zinaqor, ja ka shëndru Allahu, është bon njëri tërpshëm dhe njëri moralshëm. Nëse njoni ka qenë vjedhës, ta është ja ka shëndru Allahu në mos vjedhje. Nëse njoni ka qenë gënjështar, ta që ka shëndru Allahu në njëri të sinqert në të folur, kjo thuj në shkuptimi. Kush ka thonë kështu? Prej, ose këtë ajet, me këtë kuptim, jo mja shly krejt, e mja shkru tjetën, me këtë kuptim këtë ajeti, e ka thonë Ibn Abbasi, e ka thonë Sa'id ibn Jubairi, Hasan al-Basriu, Mujahidi për tabenve, edhe Hasan al-Basriu për Mujahidi, për tabenve, edhe Suddiu, Dhahaki, kërejt qita, kanë thonë se, kjo ajet nuk flet në atë kuptimin që jo që shpëmërni. Normal, nuk pëmërë me kitë prejne, vetëm si këpërmëna kush prej djetorve. Thët Imam Bedaviju, e ndërsa, Sa'id ibn al-Musayyib, tabiin, edhe Makhuli, edhe kjo është tabiin, këta dy kanë thonë, thët Imam Bedaviju, se në ditën e gjykimit, Allahu ja shëndërën. Pra në ditën e gjykimit, atje ja shëndërën. Të mi janë të keqe, e qysh atëherë, ta shë shifni në vazhdim. Ndërsa, kështu të të Imam Bedaviju, transmetimet shumë të i ka përmohet Ibn Gjeriri, pej këty në qka i përmendëm kej, kushtë dhe një këthejhet. Ndërsa, Ibn Gjeriri edhe rosni Sa'id Ibn Musayyib, kur e përmenda, se në ditën e gjykimit, Allahu ja shëndërën, jo tash për tash, që shka i bjen tash, kur te imi në ditën e gjykimit, jo tash për tash, i bjen që s'po të shlyhen. Edhe e ka përru Ibn Gjeriri transmitime në dhejtë Sa'id Ibn Musayyib, ka thonë e mirë po, në tahkikën Ibn Gjeriri Darul Hadith, kë transmitim dhejtë kë Sa'id Ibn Musayyib është daif. Ndërsa, argument tjetër, përveç të ajetës, e fillimisht në njësë ajetë, apo, edhe që shë kuptotën këta sahabi edhe tabiin këta ajetë. Kuptim e para. E dyta, është hadithi që vjen prej Ebi Dharr el-Ghifariut, që tha pejgamberi asem, thëtë une e njëf njeriu në fundit i cili do të hyë në gjennet. Edhe njeriu i fundit që ka me dolë për zjarmit.
Jota bi rajulin fe yuqal. Edhe pejgamberi tha një. Edhe për këto njeriu në fundit që derpë që ne do të kam folë dhe mos më një ders, mos i kthejnë okay? Atë. Ndërsa ati i thuhet fe yuqal. Edhe i thuhet nga ona e Allahut azza wa jall ose Allah azza wa jall i thot melekëve i thot oj meloqe çka keni shënu seluhu an sigari dhunubihi wa da'uhu kibaraha pyetne rubin çiton tasht pyetne për disa gjunohet vogla edhe mas e pyetni për të mëdhoja domethën ato janë fleta apo për derisa janë i thot melekut mos e pyet për të mëdhojat, po veç për të voglat, mshefja të mëdhojat. Edhe me lekja nisin e i thujnë, amil të kedhe vë kedhe, jo më kedhe vë kedhe, amil të kedhe, jo më kedhe vë kedhe. Thot, ti ke pasmo, duke pyet, po thot, ti ke pasmo, filan dit edhe në filan kuhe, këtë gjuna. Filan dit edhe filan kuhe, këtë gjuna. Edhe, a e pranën këto, a e thot, po, jarëp, mi po, janis pja përmenë dë gjënohë të vogla veç. Kure shek shtu rubi, thët, ja rëbë, kada amil të ashen, la araha ha huna. Mi po, zët, unë i kam bo edhe disa të tjera. Edhe ulemoja kanë thonë zbërtimin e hadithit, qka të tjera, se tash pja përmenë veç të voglat. Në zbërtimet e hadithëve tjera, ato të voglat tash Allahu po ja shëndrën të mira. Kure shek gjendjen kështu, të të zotë, unë i kam bërë dhe dësë pisha, dhe me këtë dhe të më dhoja. Po, nuk jam të i po atu. Kalë, Allah e thëtë, fe la kadera e të nëbije, jo, në këtë rast, transmitu së thëtë, fe ra e të nëbije, sa në dhahike, hëtë e bedet në vajgjithu. Kur e tha këtë laf, atër tha e po shpejgamberin, bus qeshi atë shumë, qeshi, sa ju ponë dhe më balat e ti, fe ju kalu leh, e pasaj tha pejgamberi i thuët këti njerit. Fe inë dhalike me kanu kulli se i etin hasena. E këtu tha, ti kam shëndru kejta të të këshijat, po ti kam shëndru në të mira. Ose këtu të këshijat, po ti shëndraj në të mira. Po arsyja cila ishte, pse kërubi tha, ta shikam edhe dhe tjera, është kjo. Kënë thonë zbërthysit e haditheve. Kënë thonë se ta shalohu, ja kalzajt këshijat kejt, ja shëndrajnë të mira. Amë një hervisht vuglat. Edhe nuk ja kalzej të mëdhojet, këmë thonë djetor, po pse të mëdhojet nuk ja kalzej, korësi. E pora, ka zotit i fshetsien, pse të mëdhojet nuk ja kalzen. Por dhe tjetra është që nuk ja kalzen me njëhet të mëdhojet, që mos me humbë shprejse në mshirë në Allahut krejt. Se me bom janisa e pe të mëdhojet, vallahu, atë kujtuat filan krimi, filan vërosi, filan zinoje, filan për, kështu këtë janis të mëdhojet, a i trishtuat se është para zotit. E për mësë me trishtu rubin, me hup keq shprejsin në start, ja njësë mja përmenë veç dhe të vugla. Po kur e shë rubi që ato të vugla tasht, aj, ja shëndrëj allo, pra i po të këshia të vugla, po? Pjesë argumentimit. I po të vuglat, ja shëndrëj allo në të mija, atëherë kjo kërkoj edhe dhe tjera të mira. Edhe të këshia që i ka mështë, mjë shëndru në të mira. Kjo, pasaj, është një transmitim tjetër, që ka transmitu Imam Bukhariu. Vjen prej tabiinit Safuan ibn Muhriz al-Mazini. Se thot, isha një dit për ditve me ibn Omerin. Edhe kisha ko për dore. Ibn Omerin e kisha ko për dore. Dhe kjo argumentën se nëse nuk janë kësi bura adin, kështu, pëse në jone e ko për dore, nuk ko të shka të keqe. Nuk ko të shka të keqe. Edhe kisha ko për ibn Omerin për dore. Edhe e një njëri dhe ju dhejtu ibn Omerin. Tharë. Fëkal, kejfe se mirë të Rasulullahi sësëm jekullu fin në gjua. O, Ibni Omer, që që kënë dëgju të pejgamberi sësëm për në gjuan. Në gjuan është gjuhësisht kur bëhet një laf në mes dë personave në sekret. Veç ata dë persona. Ndërsa këtë ko për qëllim, pyëci, si thu për rastin kur rubi është veç me Allahun. Që sojtë në gjua. Veç me ato, nuk e din tjetë qka po bëhat. Qka thuti, se kënë dëgju pejgamberin për këtë rast, Ibn Omeri tha, se me të Rasulullahi, se se me jakul, inë Allah e judni lë mu'min, feja da'u ala kene fehi, o esruh, tha këmë dëgju pejgamberin duke thonë, se Allahu azze ve gjelë mu'minin, besimtarin, por që ka post këshia, e afran dhe e mbulan,
e afran edhe e mbolan. Edhe e thëtë Allahu atina, e ta arifo dhe mbe këdhe, e ta arifo dhe mbe këdhe. O rubjem, a e din që këtë gjuna kur ke bon? A e din edhe këtë gjuna kur ke bon? A e thëtë naam, ja rabbi, e i rabbi, hatta i dhe karrare hubi dhe nubi. Edhe janë isë dhe iso mu e pranën për gjunohet krejt. Kur e shetë qështu, i shkon mendja dhe një farë bindje tash kur Allahu pja kujtan, tash ibn Omeri, pi tregon se qysh pejgamberi ka spregu vetmin e rubit me Allahun. Kur Allah azza wa jalla ja kujton qitu, ati goti sa nuk i humbë shpresa më krejt. Pa e vren, tash po ja kujton, edhe thë që, filan gjenoje, për të kujtu, filan diti, filan gjenoje. Edhe goti sa i humbë shpresa ati na krejt, thët, Allah azza wa jalla, se tërtu ha alejke fit dunja, wa ana aghfiru halak al yawm. Unë atë këto gjënohë ti kam pas mbulun dunjo, edhe sot po ti mbulej ty. E pasaj i pët libri nga e gjahta e ti. Ndërsa ta pejgamberi, ndërsa shafirit dhe munafikit, i thuat atyne, ha ula i ledhine këdhebu ala rabbim, ala la'netullahi ala dhalimin, ndërsa këthana ta që këmë përgjënjështu Allahun, la'neti malkimi Allah që mbita. Ndërsa, imam el-Kurtubiju në e të dhkjera, jo Kurtubiju i të fësirit, imam el-Kurtubiju në e të dhkjera, thët, thuhet në këtë hadith, se kur i tha Allahu, kur po i thët Allahu, a e din që ti kam pas mbulu, i bjen që, thët, thumë kile hadhi dhënub, tebe minha, janë gjënohë që pasi që janë pendu, është pendu rubi, pra Allahu pja kujten, pja paracet, pej të regon, edhe pse është pendu rubi, epse është pendu. Kështu thëtë Kurtubi ju në, imam el Kurtubi në e të edhkira, bile thëtë këto e fërcen, tashtë janis bjen aj e therë. Edhe thëtë e fërcen rosti i Ebu Nuaimit, e aj prej Euzeijut, e aj prej Hilal e Saadit, e të benë shkë. Se thëtë, inë Allah e jakëfiru dhënubë, Allah i folë gjënohët. Walakin la jem muhuha me në sahifeti hëtta ju kifuhu aliha jo mën kjama wa in tabe min ha. Kjo tabin Hilal ibn Saadi thët se Allah i fol gjënohet, por nuk jafshin robit gjënohet e ti që kanë shkru me leket, nuk jafshin prej fletushkave dhe i risot të shef një heraj vetë në ditën e gjikimit. Bile, kur të biju kë, jo kur të biju të fësirit, këtë thëtë se nuk bjen kundështim diçka kjo me hadithet e tjera dhe ajetet e tjera që flasin se Allah të folë, nëse bankton e folë e folë, nuk bjen kundështim se thëtë ato, Allah ja folë, po vetëm se më jashly nuk jashly, gjithë qysh mi po, Allah ta folë, por gjithë qysh ki me po njëherë. Ndërsa e bën e Rajebi, e bjen thëtë, është thëtë një grupi djetarve thëjnë, këto që jemë duke lezu, të cilët thujnë se nuk fshihën, gjënohët kur pëndohët rubi, nuk fshihën prej fletushkave. Këtë pathetim në rëgjipi, që janë i grëpë djetarës që pëthujnë që gjënohët nuk fshihën, të folët gjënohi, por gjithë qysh kime po gjënohin tanë, të keqen tonë që kemo kime po para zërët, vërtër është tërpi madhë që kja, e shifën e shakatona dhe Hasan al-Basriju, se është tërpi madhë vesh me po gjënohin, edhe nëse edhin që s'ki mu denu, po vesh me po para zëtit është të tërpë i madhë. Thëtë këta, thëtë i bënërgjepi, dhe unë bështetën e fjallën Allahut, vë vodi al kitabu, fetar al mëgjërimine, mëshfiqine, mi më fihi, edhe adit ju ipen librat, ju qiten në fletushkat për para, edhe kimi po kriminelet të frikshëm, edhe të trishtueshëm, thëtë edhe ata thonë një awa i letëna, ma li hadhe l'kitabi, la ju gadiru sëgjiratën, vë la kebira, illa ahsahën, ati mjerët na, që është puna atyre fletushkave, që s'pas kalon asë një të modhë, asë një dhvogër pashënu. Kështu të është, thëtë i vënë Rëgjebi, është argument që e këmë prunë. Mi po thëtë ka fjallë në kuptimin e këti argumenti kështu, pse? Për shkak se ky ajet po fletë për kriminalet. Apo, ky po fletë, vëtë fetaral mëgjirimine, po fletë për kriminalet.
e nuk po fletë për besimtarët që janë të pendumë. Por të ma e mira kishte me qenë, thot vetip në Regjebi, mu argumentu me fjallën e Allahut, fe me i amel mithkale dhe rretin khajira jera, ku sheban një të mirë, sa grim se atomit ato ka me po, wa me i amel mithkale dhe rretin shera jera, e ku sheban një të kje që qëtë sa grim se atomit ka me po. Dhe fjallë nga jetë, është në Regjebi e kuptat të ma qorë, ka me po, por nuk po thet aje që gjithqysh ka me denu. Që që aje shet keqen e vetë, e pasaj të të Allahu kësën pro, takun falë. Bili, Ibn Recebi të të shumë prej mufesirinve, edhe muhakikineve, kanë thonë se kjo është fjola ma e qeluar, edhe aje bjen gjithashtu transmitimin prej Hasan e Basriut, edhe që shë përmenda prej Bilal, Ibn Saad e Dimashkiut të dhëtë tabin. Bili, Hasan e Basriut të të robit të banjuna, e pastaj pënduhet. Allah azze gjelja fola ti, walakin, la jemhahu min kitabihi duna anje kifa alejh. Mi po Hasan Basriu, Allah ja fol, por nuk ja fshin prej fletushkave, pa e po a i vet njëherë gjinohin para zotit e ti. Va kal, pasaj thumme beke el Hasan u beke në shediden. E pasaj, janis Hasan Basriu kon, ko gjë shumë të madhe qon Hasan Basriu, thët, وَلَوْ لَمْ نَبِكِ إِلَّا لِلْحَيَا مِنْ ذَلِكَ الْمَقَامِ لَكَانَ يَنْبَغِي لَنَا أَنَبْكِ Edhe mos të koshmi për një diçka tjetër, vetëm për i turpit të madhë, që tash në vjen para Zotit, Allahu më në ka dhu e kebon, që tonë e kebon, kebon, veç turp para kriju si të andë, dhe të Hasan e Basriu, edhe tjetër mos të koshmi kur gjëtë dene, mas kur gjëtë, veç që tonë që Zotit në ka dhu, na kishtë mi aftu njëve, edhe ishte kone kërkushme që na me qajtë. E bjen gjithashtu e bëne Rajibi, transmitimin prej Bilal e bëne Saad, tabi init, që thash ka vdek në vitin 111 hijri, dhe të sa Allah azze vëgjeli folë që nëhatë. Walakin, la jem huha min e sahifeti, hatta ju qifu hu alejha jom al qiyama, wa in tabë. Allah folë që nëhatë, vjen transmitimin tjetër për tabini tjetër. Sa Allah folë, por nuk e fshin, prej fletushka dhe të ti, dhe i risa ta sheh para Allah azze vëgjeli. E bjen një rast të bëni, e bëni Recebi që është në mëgjmët rësajl, të bëne rëngjebit, edhe në nihaje fil fitani wal malahim, edhe libat e tjera. E bjen, e bëne rëngjebit një prebu horejre, se si e ka transmitu, edhe si e ka kuptu e buhorejra aji, rostin kur është vetëmija me sërubit dhe Allahut Azze wa Gjell. Dhe të buhorejra, Allahu Azze wa Gjell e afran rubin e ti ditën e gjikimit. Edhe vëna një loj përde, edhe jep libën e ti për para fe jekull, e kara, jep në Adem kitabek. Jep libën fletushka të veta për para. Allahu Azze wa Gjell. Edhe i thë të biri Ademit, lexaj fletushka të tua që ka ti kebon, fe jekara. Fe je murru bil haseneti, fe je bëjidu le halvajgjë. Thëtë Ebu Horejra, ku t'janis mi lezuru bi të mirat, a janis mu këzu, se të mirat për je, edhe janiset e izbar dhe të fetyra e ti, wa jesurru biha kalbu, e janis me i shëndrit edhe zamra me ju knoq, atina, fa jakullu Allahu, e ta arifu ja abdi, edhe ku janis, Allah e të, a pe njeft të të mira që ke bon, a po i pranan që ke bon këtë të mira, a i jaku, fa jakullu naam, Allah, po të zot, po pidi që kom bosh të të mira, Allahu këtë rastit të, po ti pranëj këtu të mjetë, ti kam pranu si vepra. Kur i thëtë që ti kam pranu si vepra, rubi i thëtë e buhorejra, gëzohet edhe bjen sejgjde. Dhe njerëzimi mileti krejt, është interesant se thëtë nuk e shufin krejt njerën që ka pëndodhe, muhabetin serin, se kjo sirë, sekret është, veç që shufin që boni sejgjde. Po ata pes dartë për këshyrin, po pa sejgjde. Kështë këshyrin. Mi pa Allah azzëvejgjë Po ngëte, më zbënë sejzë me njëherë, ngëte krytë për pjetë, edhe njësi vazhdoj e ledzimin e libra dhe fletushka dhe që ti gëbon. Aja qënë krytë dhe janis mi ledzu, kër janis mi ledzu të këshijat, janis me ju vru këfëtyra ti, me ju nëzit këfëtyra ti, edhe me ju tërpru zemra ti, kër tash para zotit është të ledzu vetë ato, edhe atër e merë tërpi madhë, tërpënohet shumë, i thëtë Allah zërërubim, a i pranën këto që ka ti ke bon, a i thëtë nam, ja Rabbi, a arif, fe e kul, e një ka të gëfër të halek. Thëtë po, thëtë në e di, o zëtë vëllaj, që të përdi, Allah o thëtë, e atëherë, une këto ti kanë falë të krejtë. Apo e vrejni pra, njëherë po ja le dzëndë këshijat, që ja kanë shkru me leket,
Pastaj, thëtë, ti kanë falë krejtë. Ndërsa, thëtë e buhorera, në këtë rast, kur tha zoti, api pranën po, po ti falë, a i bjenë sejsh dhe apetë. Po ta shtë ata mileti të këshuja ne, e lumi a i thëjnë, u knaqaj, veç të mira pas ka bon. Sa ata thëtë e buhorera, nuk ja din gjendjen se si e patë. Po ata peqon vi sejsh dhe. E sejsh dhe njëri banë kur të gëzohet dhe kur thëtë, ata mileti thëjnë, i lumi a i pas ka bon pun të mira a i. Ndërsa, gjithashtu bjen transmitimin e Ibn Rajebi, për e Ebu Uthman e Nehdi, edhe kjo është tabiin Muhadrami. Tabiin Muhadrami i vdekur në 95 hijri, disa thuj 100 hijri, Muhadrami është ai që ka përjetu edhe kufrin ose shirkun, edhe islamin. Ka qenë edhe ka po, e ka po pejgamberin e selam, por nuk e ka po duke qenë musliman. Ka mundësi me po pejgamberin e selam, por nuk ka qenë musliman. Edhe kur është bo musliman, mëse ka po, quhet Muhadrami, nuk quhet sahabi. Ndërsa, këtë thëtë se, e bjenë transmitimin prej Selman el Farisiu, të cili thëtë, jo ata rëgjullu sahifët e hu jau me lë kjame. I për të robit, Selman el Farisiu thëtë, sahabi, i për të robit të tushka ditën e gjikimit, feja kara u e alaha, edhe janë isë me i lezu pjesën e naltë, janë isë me lezu pjesën e natë të faqës, fe i dhe se i atë hu, fe i dhe ka dhe jesu dhe në nu, ku janë isë pjesën e natë, të këshijat e ti, pra, të janë të shënuara, s'ka kanë shlype i pendimit, të këshijat e ti pe lezen, edhe janë isë tash me menu keqë kokë këmjeri onë që më ka gjithë, edhe janë isë pe lezen pjesën e dytë, ose pjesën ma pushtë fletushkave të ti, janë isë të pe lezen të mirat e ti, e pasaj, kure këthenëve një herë shikimin altë, kjo është pjesa që tash në thellë të përmendni. E kur e kthen edhe një herë shikimin të pjesa e nalt e faqes e ti që ke shkruar me lekët, atëherë është që Allahu çatu ja shndrojnë të mira. Çatëherë po që Allahu ja shndrojnë të mira. Kjo është pjesa që tash në fillim, Allahu ja shndron. Dhe ajetën nëse kuptuan e këtë me kuptimin tjetër, janë shndrën veprat e këqija të mira, ama një herë pas kam i po. Një herë pas kam i po, më turpnu, e pastaj kështu pro e transmetan, ose e thët Selman el Farisi. Ndërsa, bjen Ibn Rajebi, gjithashtu e transmitime prej Ibn Hatim, se thët që disa prej shokve të Muadh ibn Jebelit, disa prej shokve të Muadh ibn Jebelit, kanë thonë se në gjennet, kur hynë gjennetlit janë 4 grupe kur hynë. Grupi por janë el Muttaqin, ata të dëvëqmit fartë. Grupi dytë janë e Shakirin, ata që e kanë falendëruar shumë Allahun azza wa jall, por s'kan qenë sikur ata fat devaçëm. Grupi i tretë janë ata të al-khaifin, ata që kanë turpnuar dhe kanë tut Zotit shumë, edhe thum ashabul yamin. E pas kret këtyre tre grupeve janë ona e djathtë. Qila, lima summu ashabul yamin? Edhe ata than kur as shareshin shokët Muadh ibn Jebelit, kur i thanë që e qka janë këta pro të onës e djath, tha ata janë quhen të onës e djath, se kanë dalë para Zotit me shumë të mira, por edhe shumë të këshia. Edhe të këshia të tyne janë harfun harf, shkrynjë për shkrynjë, si ka mungu kur gjo për e të këshiave që ata i kanë bon. Pastaj të kalu ja Rabbena, hadihi se je atuna, fe ejna hasenatuna. Ata thojnë, o zëtë, për gjithë të këshia që i patme, ku janë të mira të una, fa inde dhelike, mëhë Allahu se i atë, e krej këta, për thujnë, e qatëherë Allahu, i fshin të këshiat e robit, wa gjealehe hasenat, e jaban dhe i pra të mira, kur të shofin qatëherë, ta kanë thonë, shokët, e Muadh ibn Jebelit, Muadh ibn Sahabi, shokët e ti, krejt kështu e pas kanë, kuptu. E tashti kur t'ja shëndrën, o zëtë po të mirat shia shumë, ka të kategori që përmenda. Por tashti të mirat, të këshia pas më shumë, kumë e të në të mirat? Allahu tashti ja shëndrën, të këshia të në të mirat. E kur t'ja shëndrën që shtu, atëherë tha, ata thujnë, ha u më kra u kitabia. Ata ta që të thujnë, që mene, mene, lezën e librin, librin dhe më në qka, nasa të mirat këna bon. Që atëherë thujnë, mësit që Allahu ja shëndran, bile këta kanë thonë, fëhum, e këtheru ahlil gjenne. Këta janë shumica e banorve të gjenetit janë kësiloje. Shumica aty në që ka hynë gjenet janë loje të tilë. Ndërsa edhe, që ka thonë Ibni
Imam Kurtubio në Tedkera, çështë të thotë edhe Ibn Rajebi, se kështu nëse e kuptojnë, nëse Ibn Rajebi e ka këtë mendim. Këtë mendim e ka Ibn Rajebi, se nëse kështu na e kuptojnë, atë nuk prish punë, për shkak se nuk prish punë me ato argumentet e tjera. Na pedim që Allah t'i falë, Allahu i shëndrën të këshijat në të mija, vetëm se konkluza një kemi po të këshijat e tua në ditën e gjikimit. Pas taj mësi që ti shefsh e të tërpënuash një para Zotit, atëher Allahu t'i shëndrën ato që ti kanë shënu me leket, ato të këshijat që ti ke bon, e ti kanë shënu me leket, Allahu t'i shëndrën në të mira. E lusmi Allahun Azza wa Jel të na fal, të na mshirën. E lusmi Allahun Azza wa Jel në gjennet me sahabët, pejgamberët, njerësit e mirë të devajëm të na bashkën. أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم